Gjergj, përshëndes. Kur do të nisë zbatimi i rregullores? Në faktin, si pas farën saj që bënd të ditur bashkia Lezhës, ky fillim tetori do tjetë edhe nisja e monitorimit të gjithë territorit, që do të thotë edhe zbatimin e kësa rregullore të re, që në fakt parashikon lirimin e hapësirave që janë të zaptura sot nga tregtarë të ndryshëm, bare të funksionojnë, por sigurisht edhe automjetet që blokojnë trotuaret, hyrje daljet e rrugëve, rrugicave të lagjeve, dhe sigurisht është një situatë që për bashkim ka përcimituar, duke qenë se e gjithë vëmendja ka qenë përqendruar në sezonin turistik, dhe tashme me përfundimin e sezonit dhe rikthimin e një situatës normale, kanë ngritur edhe grupin e punës që përbëhet nga policia bashkiake dhe drejtoria e tatinave. Në fakt, të gjithë problematikën që përcjellur edhe me herët, për të cilën erdhi edhe ngritja dhe arrimi i kësaj rregullore që përfaqëson qartë në mënyrë se si do të funksionojnë, ku do të funksionojnë dhe çfarë duhet, kriteret duhet të plotësohen. Pra, në të gjitha rastet është parashikuar se të paktën 1.5 metra trotuar do të jetë gjithmonë e mirë për lëvizjen e qytetarëve, pavarësisht se në fakt si mund të ketë trotuari, por edhe në vendet ku të do të ketë film vendosjes e njësikës të tregon, pikërisht si do të vendosin këto biznese, edhe në të tira rase ato do të jenë të miratura si pas asaj qëfar ka përcaktuar pikërisht të rregullore. Pra nuk do të vendosin më si pas metodologjisë së sicimin nga bizneset, por do të jenë të mirë organizuara dhe sigurisht duke përbërë edhe një formë estetike për qytetin e Lezhës. Por sigurisht duke se muaj tetor do të jetë edhe një mundësi, pasi do të bëhet një ndërhyrje rendësore në të gjithë infrastrukturën e qytetit e Lezhës, dhe kjo do të japë mundësi për të ridimensionuar dhe përmirësuar ato situata apo ato problematika që janë hasur le të themi prej kohësh në të gjitha segmentet e rrugore, trotuare dhe çdo hapësirë të mundshme publike, dhe në këtë mënyrë është pikërisht kjo ndërhyrje radikale që do të nisë tani në tetor, dhe sigurisht do ketë një afat më të zgjatë zbatimi, por që fillimisht do të përqendrohet pikërisht tek hapësirat publike dhe lirimi i tyre aty ku aktualisht janë të zëna dhe ku që sigurisht bën pengesë për lëvizjen normale të qytetarëve, jo vetëm nga akset kryesore, që kjo është shumë e dukshme në disa raste në qytetin e Lezhës, por edhe në akset e lagjeve, brenda lagjeve të qytetit, pasi edhe në këto zona, duke qenë se ka qenë jashtë vëmendjes së policisë bashkiake kryesisht, e cila në fakt është edhe ajo që duhet të monitorojë dhe shohë të gjithë territorin e qytetit e Lezhës, por jo vetëm, tashmë me rikthimin dhe vendosjen në dispozicion pikërisht të zbatimit të këtij kësaj rregullore të re, do të shihet edhe të gjithë veprimet që do të kryhen. Fillimisht duke ndërkuar biznesin që të ndërhyjë në vetë, dhe duke dhe një afat të përcaktuar, dhe më pas nëse do të ketë, nuk do të ketë reagim, nëse bashkë me policinë e shtetit, do të kalohet më pas edhe në masa administrative, në mënyrë që gjithçka të jetë. Po, Gjergj, për këtë plan pune dhe si do të funksionoj grupi punës në teren, ndjekim pak edhe fjalën e bashkiakut të Lezhës, zotit Pierin Dreu. Ja është dhënë orientim që mos të shkohet direkt te penaliteti, por të paralajmërohen. Ti lejohet një afat për 5 ditësh që të kthejnë gjendjen në normalitet, përndryshe pastaj ne do aplikojmë me gjobë dhe me ndërhyrje forcësisht. Pra ne si vjet në buxhetin që vjen vendosim në buxhet komplet rikualifikim në rrugëve të qytetit, të lagjes Nën Tereza, një për një, të lagjes Fijëve, të lagjes të Frutores, gjithë rrugët që nuk janë të shtruara dhe gjithë ato rrugë të tjera të cilat dëmtohen nga kanalet e ujrave të zeza dhe disiplinimit të ujrave të shiut, do të ribëhën të gjitha me riveshje nga fillimi. Kemi shumë dëndërhyjet në rrugën e Rrasit, për të bërë rrugën e Varrezave të fshatit Rras në Ungrej, do hym në 21 rrugë të tjera në zonat rurale, do vazhdojmë edhe me 30 rrugë të tjera vitin tjetër, pra 21 hymë të një dhe në 30 të tjera vitin që kalon.
Po gjerë që ndoqëm edhe këtë prononcim të zotit Pierin Dreu, i cili ka sqaruar edhe më tej se si do të funksionoj ky grup pune në teren për lirimin edhe të hapsirave publike nga zaptimi i tyre.